Muslimanët tashmë numërojnë mbi 1.5 miliard, dhe në shekullin e 20, prania e tyre u bë universale. Islami është feja e fundit që Zoti i Lartë i ka dërguar njerëzimit. Islam do të thotë ti dorëzohesh Allahut, ti bindesh urdhrave të tij, të ecësh i palëkundur në një rrugë të sigurt dhe të besueshme. Të dhurosh butësi dhe besim, të mos shqetësosh askënd me gojë, apo me dorë, fjalë, apo vepra. Islami është emri i fesë hyjnore, bazat e së cilës mbështeten në mesazhet e Allahut që janë transmetuar dhe jetuar nga profeti ynë, paqja qoftë mbi të. Sipas fes islame, njerëzit lindin pa mëkate dhe të pafajshëm, dhe askush nuk mund të mbajë përgjegjësi për fajet ose mëkatet e të tjerëve. Gjunahet e njerëzve mund t'i fal vetëm Allahu. Cilat janë kushtet kryesore të besimit islam? Islami mbështetet mbi 5 shtyllat e islamit dhe 6 kushtet të imanit ose të besimit, dhe është një formulimi asaj çfarë besimtarët e njohin si amentu, amentu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liyawmil akhiri wa al-qadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, që do të thotë besova Zotin, besova ëngjit e ti, besova librat e ti, besova profetet e ti, besova në ringjalljen pas vdekjes dhe besova në kaderin, përcaktimin hyjnor. Këto bazat e besimit janë të lidhura shumë me njëra tjetrën. Në qoftë se do të quhemi besimtarë të vërtet, atëherë neve duhet të besojmë të 6 këtyre bazave të besimit. Ne muslimanët besojmë në një Zot të vetëm, i cili është krijuesi dhe mbrojtësi i universit, i cili e njeh veten e tij ose na e prezanton veten e tij me cilësitë më të përmendura në Kur'an, që është i mëshirshëm dhe mëshirëbërës. Nëse njerëzit do të lidhen fort, do t'i besojnë fort krijuesit të tyre, në sa i të këtij besimi ata do të rregullojnë vetveten, do të përsosin moralin e tyre, do t'i afrohen më tepër rrugës së drejtë, virtyteve të larta, parimeve kryesore që duhet të ketë çdo person. Bashkë me këtë botë të dukshme është edhe një botë që interferon në të, që jeton së bashku me të, është bota e mbretërisë së ëngjëjve, që janë krijesat të Allahut që vetëm se i binden në urdhrave të tij. Ndodh që njerëzit besimin në Zot e përkufizojnë si një tërsi rregullash, si një tërsi adhurimesh. Në fakt besimi qendrën e vet ka zemrën. Dhe do të thot më tepër se sa një tërsi rregullash, do të thot ta përjetosh, do të thot një ndjenjë, një dashuri, një ëmbëlsi, ta përjetosh thellë atë në zemër, ta ndjesh që ti beson në një Zot, si dhe të jetosh domethënë me këtë ndjesi, si dhe ta veprosh atë në jetën e përditshme. Ky është besimi, koncepti i fjalës besim. Kushti i tretë është librat e shenjtë. Neve i besojmë librave të shenjtë, të cilët janë zbritur. Së pari janë fletët që ju kanë zbritur disa profetëve që përmbajnë dispozita për të rregulluar jetën në tokë dhe për t'i bërë ata njohës të Zotit dhe t'i shpëtojnë ata në botën tjetër. Dhe janë 4 libra kryesor, Teurati, Zeburi, Ungjilli dhe Kurani, të cilët ne i besojmë. Dhe libri i fundit, padyshim, Kurani, i cili është një kushtetutë për besimtarin musliman. Besimi tek profetët është një tjetër kusht i besimit islam. Ne i besojmë të gjithë profetët. Në Kur'an përmendet 25 profetë, mes tyre Hazreti Musa, Hazreti Isa, Hazreti Ibrahimi,
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që është edhe profeti i fundit. Besimi në botën e përtejme është mjaft i rëndësishëm, sepse nëse njerëzit do t'i besonin botës e përtejme, do të ndërgjegjësoheshin më shumë. Nuk do të hidhin asnjë hap të ndaluar, sepse do të mendonin këtë që jemi në vëzhgim të krijuesit, dhe përveç kësaj, një ditë ne do të shkëputemi nga kjo dynja dhe do të japim llogari përpara krijuesit ton. Allahu e ka premtuar në Kur'an. Librat e shenjtë e premtojnë që do të ketë një botë tjetër. Profetët na kanë lajmëruar që do të ketë një botë tjetër. Të gjithë profetët pa përjashtim i kanë lajmëruar njerëzit. Arsyeja njerëzore e kërkon, e dëshiron një botë tjetër. Nga ana tjetër është kaderi, përcaktimi hynor. Neve e shikojmë që shumë gjëra neve i dëshirojmë që të jenë në një formë ose një formë tjetër, ose nuk e dimë urtësinë e tyre, por ato në fund fundit hecin dhe rrjedhin sipas një vullneti absolut që është vullneti i Allahut. Në momentin që neve hecin në të njëjtin frekuencë me këtë vullnet, atëherë shikojmë që jeta jonë bëhet më e lumtur. Janë pikërisht këto kushtet imanit, të cilat secila prej tyre argumenton njëra tjetrën dhe të gjitha së bashku argumentojnë ekzistencën e Zotit. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Islami ngrihet mbi pesë shtylla. Këto janë: të dëshmosh se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Tij; të falesh namazin; të mbash agjërimin; të japësh zekatin dhe të kryesh haxhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shahadeti është dëshmia se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe Muhamedi, paqja qoftë mbi të, është rob dhe i dërguar i Tij. Edhe universi me çka në të, që nga grimca më e vogël deri tek galaktikat, edhe libri i Allahut, Kurani, profetët, e veçanërisht ai i fundit, Muhamedi, paqja qoftë mbi të, si dhe ndërgjegja njerëzore, janë argumentet përmbledhëse që bëjnë të domosdoshëm dhe tregojnë ekzistencën e Allahut me cilësit dhe atributet e Tij. Shahadeti ose dëshmia të pranuarit me zemër dhe të shprehurit me gjuhë se s'ka zot tjetër që meriton të adhurohet veç Allahut, dhe profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, është rob dhe i dërguar i Tij, është porta hyrëse për në Islam. Një person që e pranon këtë me zemër dhe e shpreh këtë me gjuhë bëhet musliman. Pra kaq mjafton për të hapur një rrugë të ndritshme të jetës së kësaj bote dhe të botës tjetër. Në Kuranin famë lart, do me thënë, ka ajete në lidhje me fjallën e shahadetit, ku Zotë ju në thotë, ja kam bërë haram gjehenemit, që të djegë atë person i cili njëherë të vetme e ka thënë fjallën e shahadetit. Qa kuptimin ka për të shahadetit? Njësoj Zotit. Përshëndes Zotit. Adhuroj Zotit. Si mas ta falëndroju në Zotin, kur si më ka kriju ditë në parë, jam dhe sot 75 vjeqe, nuk më ka gjëmtu asë një gjëmtyrë trupit. Alhamdulillah.
Shtylla e dytë e islamit është namazi, që është edhe thelbi i adhurimit dhe përfaqësuesi më i denjë i falënderimit ndaj Allahut për të gjitha mirësitë e begatit që s'kanë të mbaruar. Kryerja e vazhdueshme e namazit në kohë të caktuara e mëson besimtarin me disiplinë, shpirtërisht dhe truporisht, kuptimisht dhe materialisht. Çfarë i përfton namazin njeriu? Çfarë të mira është shpirtërore apo qoftë edhe fizike i sjell ai njeriu? Namazi është thelbi i adhurimit, është shtylla e festës të profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të. Namazi është takim me Zotin, është komunikim me Allahun. Për ata që kuptojnë thellë domethënien e këtij, dhe namazi është një moment preje, është një moment qetësie. Është një moment ku njeriu harron të gjithë hallet, problematikat e kohës dhe del përpara Zotit, të cilën pretendon se e do. Dhe nëse një besimtar pretendon se e do Allahun, atëherë do të shkojë në këtë takim. Në këtë takim që është namazi. Namazi i dhuron njeriu të një qetësi shpirtërore, jep paqe, e bën atë njeri të drejtë, e ndërgjegjëson akoma më shumë. Dhe duke qenë se ne duke përftuar një individ kaq të pastër shpirtërisht, do të thotë që të kemi dhe një shoqëri të sigurt, një shoqëri të mbarë me virtyte. Namazi i falur 5 herë në ditë luan një rol të madh në disiplinimin e jetës së besimtarit. Sa që është një adhurim individual dhe shpirtëror, namazi ka dhe aspektin e tij socializues. Në përgjithësi, namazi i kryer bashkarisht ka sevape shumë më të mëdha se sa i kryer në mënyrë private ose vetëm. Nëse e kryen vetëm namazin, ke një sevap, nëse e kryen në xhamat, në grup, ke 28 sevape. Përse është kjo? Kjo është për shumë urtësi. Një nga urtësit është vëllazërimi që të ketë mes besimtarve, që të jenë së bashku. Një tjetër domethënie është që t'ia paraqesin lutjet së bashku dhe lutjet që paraqiten së bashku, Allahut kanë mundësi më tepër që të pranohen, që të ketë unitet, që të ketë bashkim, që të ketë vëllazërim. Dhe në momentin që zemrat rrahin së bashku, dëshirat janë të njëjta, atëherë bëhet më e mundur përgjigja më e shpejt nga Zoti. Agjërimi është ndërprerje e ngrënjes, pirjes dhe marrëdhënies seksuale nga agimi gjerë në mbrëmje. Ai i kujton njeriu qëllimin e krijimit, që e shtyn njeriu të bëjë gjëra të mëshirshme. Agjërimi, si shtylla e tretë e islamit, është një sakrificë, sa fizike, aq edhe shpirtërore. Sidomos kjo sakrificë shtohet edhe më shumë kur bëhet fjalë për të agjëruar në muajin e nxehtë të verës. Pse duhet të gjithë kjo sakrificë? Si e shpjegon Islami këtë? Agjërimi me të vërtetë përmban një sakrificë, por ajo është një beslidhje me Zotin. Është një tregues që njeriu nuk mundet të përfitojë nga mirësitë pa marrë lejen e krijuesit. Dhe duke pritur lejen e iftarit, besimtari tregon që të gjitha këto mirësi janë të tua, o Zot, dhe pa lejen tënde unë nuk mund t'i marr ato. Po njëkohësisht ai ka një efekt i jashtëzakonshëm mbi jetën e njeriu, mbi shëndetin e tij, mbi mendjen e tij, mbi psikologjinë e personit. Dhe të jetë midis i korrikut e gushtit, dhe të jetë 50 temperatura, unë nuk mbaj përshtypje. Është për të habit. Në përveç agjërimit që është tek muaji Ramazanit, agjëroni edhe shpesh? Sa herë që të më thot mendja. E hanë e martëm kur, e të gjumar, shtunë, e djelë, si të më thot mendja. Trak, trak, e daj mendja. Qëfar këna i si e ndjenë? O, jam e gjumë, flotërojnë, vetëm flotërojnë. Unë jam gjefë. Jam 75 vjeqë, jam gjefë. Nuk e di, unë habitëm kur shok disa që janë korë. Unë jam flotër. Shtylla e katërt e islamit është zekati, që në vetvete mbart bujarin dhe solidarizimin me shtresat e ndryshme të shoqërisë. Me anë të zekatit, muslimani që përmbush disa kushte të caktuara, e ka detyrim që 2.5% të fitimit vjetor
ta jap për njerëzit në nevoj. Cili është kuptimi i zekatit, jo në aspektin terminologjik, por në aspektin filozofik të ti? Zekati është një pastrim për besimtarit, është një disiplinim i jetës së tij ekonomike dhe sociale, sepse njerëzit natyrshëm sipas aftësive që Zoti ju ka dhënë, edhe sipas mirësive që ai ju ka dhënë, janë të ndryshëm në vetvete, por që ata të formojnë një unitet ose që të formojnë një përkraje, një ndjenjë vëllazërimi, bashkëpunimi, ka nevojë që gjithë secili të bëjë atë që i takon. Dhe përsa i përket njerëzve që Zoti ju ka dhënë më shumë, ju ka kërkuar që ata të jenë më përkras ndaj njerëzve të tjerë, që në shenjë falënderimi të mirësive që Zoti ju ka dhënë. Mëshironi ata që janë në tokë, që t'ju mëshirojë ai që është në qiell, thotë Allahu. Zekati shërben si një urë lidhëse mes shtresave të njerëzve dhe është një mirësi e madhe prej Zotit. Sa e rëndësishme është të japësh, të dhurosh të tjerëve, të ndihmosh të tjerët? Lutem Zotin shumë. O Allah, m'jep nga pasuria jote t'ja për kënaqësinë tënde. O Allah, m'jep nga pasuria të parëve tonë, t'ja për sadaka për shpirtet e tyre, t'ja për Islamin. Të martoj një vajzë jetime muslimane. Të lutem o Zot, ma bën këtë mirësi, madhnia jote. Bonu se vepçi më mirë. Mos e rëndon natyrën që s'e kanë nasip, na e bën neve. Ma jep para se t'kaloj unë ahiret, t'ja jep me dorën time. E inshallah Zotit ma jap. Kam gjithat pasuri. Dua ta jap, dua ta shpërndaj, sa jam djallë vetë. Dhe kur të psash, dhe kur kam dhe bukë me gjizë për vete, shpet marë lynë i copë, në delë dhe të ke plenat. Në këtë gjithë një kalamon, në një shumë, që më ledhën këtë një që, ta ke japë. Po pse bënë këte? O, po si të hajë, unë më s'ke të tjetër. Së mund të hajë. Në periudat kur institucioni zekatit është respektuar, me përpikmëri nga besimtarët, muslimanët kanë jetuar kohët më të arta në fushën ekonomike. Çfarë kërkon sot Zoti, domethënë çfarë një gjë që se ke dhe që e kërkon vazhdimisht? Duhet ndavi vetëm pasunin që ta jap, ta fal. Asgjë zot. Kur të doj madh Zot më marr shpirtin, po inshallah s'ma me pa marr pasunin që kam. Ke liçeni Tiranës atje. O bashkë i vendit, ta shes, o të daj me dorën time. Do t'ju hapë të varfërët, do t'ju hapë jetimet në këtë komiteti musliman. Do t'ju hapë, bo s'kam për të lojnë një lidhë pa i dhonë. Ipë, ka thonë i madhë zotë, ipë me këtë dorë, se fretë me këtë dorë. Për të abje zotë. Edhe, është në mëhonë 200% e sigurët. Që po dha kjo, për të kjo. Haxhi është vizita në shtëpinë e shenjtë të Allahut, Qabe, në Mekë, një herë në jetë, për çdo që kam mundësi. Kjo përbën edhe shtyllën e pestë dhe të fundit të Islamit. Ky ritual e pastron egon e njeriut prej mëkateve, e bën atë të lirë, e pajis me kthjelltësi besimi, i qel dyert e një jete të re. Përforcon jetën shpirtërore të njeriut, konsolidon besimin që ai ndjen kundrejt mëshirës dhe faljes hyjnore. Haxhi së bashku me mira urtësi që mban në vetvete dhe adhurimin që është kryesore, ai është një kongres i një vëllazërimi të madh, ku ngjyra të ndryshme, ku mentalitete të ndryshme, ku gjuhë të ndryshme, ku kombe të ndryshme, vënë në një vend për të adhuruar një Zot të vetëm, se tregojnë që njerëzit mund të bashkëpunojnë me njëri tjetrin në të mirën e vet. Kjo është thelbi për sa i përket anës sociale dhe për sa i përket vëllazërimit që unitetit që e simbolizon fen islame. Ju keni qenë edhe në Haxh, apo jo? Keni kryer ritualin në Haxhit. A mund ta përshkruani pak këtë pjesë? S'm besoj që unë do të shkoj në Mekë. Kur kam zbrit atje, më në shasisa. A, është e vërtet që jam të më duket se ku shikoj që andër. Se ku isha në gjumë, e në përshqiv që andër. Pas taj, kur kam shku në me, që jam sëllë, javash atje. O, Zotës, nuk ka kënërsi më të madhe, mo, nuk di se si të themë.
Doisha ta futshëm në zemrën tim me gjithë mejkën. Kënaqësia lotët që kushin si shiu. Unë të vikë tu, a e meritoj unë të vikë tu, i thëshë Zotit, a e meritoj unë Zotit, si më prunë të më tu, a e meritoj unë të vikë tu. Ma në shtunturje e jashtëzakonshme. Gjatë haxhit, pelegrinazhit, të pesë shtyllat e islamit janë të lidhura së bashku. Dy udhërrëfyesit në jetën e muslimanve janë libri i shenjtë i Allahut, Kurani, dhe profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, përpara largimit nga jeta e tij, ju drejtohet besimtarve se ju ka lënë dy trashëgimi shumë të vëra. Ju kam lënë Kuranin, librin e Zotit dhe sunetin tim, pra traditën time, mënyrën e jetesës dhe këshillat që ai ka dhënë gjatë jetës së tij. Dhe këto i mjaftojnë besimtarit që të rregullojnë jetën e tyre sipas standardeve për të kënaqur Zotin dhe për të jetuar të lumtur në këtë botë dhe për të fituar lumturinë në botën tjetër. Profeti ynë, alayhiselam, me anë të Kuranit edukoi një brez të tërë, që ndryshe u quaj dhe brez i artë, dhe i cili edhe sot e kësaj dite shërben si një brez frymëzimi për të gjitha shoqëritë. Po të shikojmë, urdhrat kuranor apo këshillat profetike janë shumë të natyrshme për jetën e njerëzit. Ja rregullojnë jetën e tij individuale dhe sociale, shoqërore dhe familjare. Në vetvete ato janë gjëra që njeriu ka dëshirë t'i bëj, për një zemër që nuk prishet, për një zemër që nuk devion, si thua, në ekstreme. Sa shpesh lexon Kur'an sot? Për ditë. Po s'le dzova në mëngjes, dhe të lexoj mas ditë ndarë. Për ditë. Hajtë shofër sa Kur'an e kam lexu. Që shofër që i kam lexu. A ta shi e kam këtë, jam kesuja Nisa. A jeti 111. Në lexoj ato ajetët arabisht, taktik në lexoj të shqipë. Kam shumë të shqirë do të di. Qëfar urdhëron për shumë Kur'ani? Allahu urdhëron drejtësin, urdhëron mirësin, urdhëron përkrajën ndaj të afërmve, ndalon dhunën, ndalon imoralitetin, ndalon të shëmtuarën, ndalon të keqen. Pra, në vetë vete janë gjëra që njeriu ka dëshirë t'i kryej. Për shumë urdhëron përkrajën respektin ndaj prindërve. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, urdhëron edukimin e fëmijëve. Njerëzit të jetojnë me përgjegjësi, pse jo edhe të lumtur. Në momentin thot profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, që bashkëshortët e shikojnë njëri tjetrin me dashuri, Allahu i shikon ata me mëshirë. Pra, gjëra të natyrshme që njeriu mund të pëlqejë në jetën e vet, feja i kondicionon si gjëra që kënaqin Zotin. Ju keni lexuar edhe historinë e jetës profetit, e njihni, nëna mund na flisë pak rreth profetit? O Zot, ajo krijesë e bukur e Zotit. Ajo krijesë e mençur e Zotit. Ai ilaç për njerëzimin. Ai edukator i bukur për njerëzimin. Ai njeri i burt. Që zbuste dhe hekurin, jo njeriun, dhe fatilin e zbuste. Ku ka shu kryesa në dynjasje e? Mënyra se si cilësh, që fa edukate ka dhonë për burrët e i, se si cilër me gratë të tyre. Shembull më të bukur, më të përkryer që mund të ketë ndonjëherë njerëzimi, është shembulli i të dërguarit e Allahut. Dhe ne këtë shembull duhet ta ndjekim, sepse është rruga më e bukur, është rruga më e drejtë, më e hajrit që mund të ekzistojë. Besimi e ndriçon jetën. Veprat e mira dhe adhurimet e zbukurojnë atë. Ndërsa largimi nga ato që Zoti ka thënë harame, të ndaluara gjunahet, e ruajnë jetën për të jetuar në kufit shumë të gjerë të kënaqësive të kësaj bote dhe të botës tjetër që i mjafton njeriu për të ndier të gjithë kënaqësit dhe ja mbajnë atë jetën në një ekuilibër të bukur. S'ka mundësi më të madhe se feja islame. Nuk ka fe më të bukur se feja islame.
Islami është qelësi magjik i shpëtimit dhe i lumturisë në këtë botë dhe në botën tjetër, sepse në anijen e fesë islame janë normat më të bukura të ardhurë njerëzimit, cilat do të rregullojnë jetën e tij individuale, jetën e tij shoqërore, jetën e tij familjare dhe do ta bëjnë atë të mundur që të arrijë lumturinë e përjetshme. Nuk mund ta përshkruaj dhe nuk mund ta imagjinosh. Ti se sa plot e kam shpirtin. Te më ka dhënë vetëm besimin islam në Zotin. Pas shekullit të 18, racionalist, shekullit të 19, ateist, dhe shekullit të 20, ideologjik, në shekullin e 21, duket se bota premton t'i kthehet fesë. Muslimanët kanë diçka të çmuar për t'i ofruar njerëzimit, vlerën e tyre të qëndrimit ndaj moralit. Në këtë perspektivë, Islami kontribuon për një progres kulturor, nga rezultatet e së cilës fare mirë mund të varet mbi jetesa e qytetërimit perëndimor.